Gjatë këtyre ditëve, në pikën e kalimit kufitar të kapshticës, ka patur fluks të madh të shtetasve shqiptar që kthehen në vendlinjen e tyre për të festuar. Sipas policisë kufitare, në këto 4 ditë kanë hyrë nëpërmjet kësaj pike kalimi rreth 25.000 shtetas, ndërsa fluksi më i madh është shënuar gjatë 40 tetorëve të fundit, ku kanë hyrë rreth 16.000 shtetas. Pala shqiptare ka punuar me 6 sportele duke u alternuar në varësi të situatës së krijuar, ndërkohë që pala greke gjatë këtyre ditëve, sipas shtetasve shqiptar që kanë pritur me orë të tëra, kanë punuar me sportele të reduktuara. Sa i përket qafthanës, edhe në këtë pikë kufitare ka pasur fluks, por përveç turistëve, numrin më të madh të dyndjeve kanë pasur qytetarët nga zona e qarkut të Korçës dhe jo vetëm, të cilët shkojnë në Maqedoninë e Veriut për të bërë pazare dhe kthehen brenda ditës. Sipas shifrave të fundit nga policia kufitare, bohet e ditur se gjatë 24 orëve të fundit kanë hyrë 3696 shtetas dhe kanë dalë 3515. Ndërkohë, fluksi gjatë kësaj të hëne ka rënë ndjeshëm dhe në pikën e kalimit kufitar të kapshticës paraqitet një situatë normale. Rikthim të fluksit pritet në ditët në vijim për ata shqiptar që nuk kanë bëritur ende në Shqipëri për të kaluar festat me familjarët e tyre. E hëna e 25 dhjetorit të dita e Krishtlindjeve ka shënuar dhe rënje të fluksit në pikën kufitare të KKV-s. Kjo pikë kufitare ditën e sotme është pothuajse boshatisur, ndërkohë që fluksi i lëvizjeve ka shënuar rënje që 24 orët e fundit kur rreth 6000 persona kanë kaluar kufirin shqiptar, krahasuar me rreth 7000 persona që u shënuan të dielën e kaluar. Në këtë pikë kufitare nuk janë shënuar vonesa as në palën greke dhe as në atë shqiptare. Pala shqiptare ka punuar pothuajse me kapacitet të plot sportelesh, me 6 sportele, 4 në hyrje dhe 2 në dalje, ndërkohë që pala greke ka punuar me 4 sportele.